Nëziti a shkëmbimeve dy palë që ishte në qendër të vizitës ambasadores kineze në Tiran, Yang Yu, në bashkinë e Durrësit. Fillimisht, zyrtarja e lartë kineze u takua me kryebashkiakun Wang Jushdako, ku diskutua për memorandumin e bashkëpunimit që do të nënshkruhet midis bashkisë së Durrësit dhe bashkisë së Shantouut në Kinë gjatë vizitës që kryebashkiaku i këtij qyteti kinez do të zhvillojë në qytetin bregdetar. Ambasadoria Yang Yu dhe kryebashkiaku Dako biseduan gjatë në lidhje me bashkëpunimin në shumë fusha, si dhe me rritjen e interesit të biznesit kinez sa i përket shumë sektorëve në Durrës, por edhe në të gjithë vendin. Kryebashkiaku Dako është shprehur se Durrësi ka çfarë t'i ofrojë investitorëve të huaj, e në këtë këndvështrim ka kërkuar një nxitje edhe më të madhe të investimeve kineze në Durrës. Dako vuri në DNI ambasadorin kineze se memorandumi i bashkëpunimit që do të nënshkruhet me bashkinë e Shantouut është i dyti pas atij të nënshkruar me një tjetër qytet të rëndësishëm kinez në Ningbo. Në përfundim të takimit me ambasadorin kineze janë shkëmbyer edhe dhuratat e rastit. Ambasadoria kineze vizitoi edhe portin e Durrësit ku u prit nga drejtori i autoritetit portual Gazmend Shalsi. Ambasadoria kineze shprehu interesin e qeverisë së saj dhe atë të kompanive të mëdha në fushën e ndërtimit të porteve, rrugëve dhe autostradave për bashkëpunim me palën shqiptare.